Dhe ja ku jemi rikthyer përsëri në studio, kësaj radhe do të kemi një mysafir tjetër. Është një aktor i cili gjithmonë nuk lodhet duke shfaqur punën e tij në skenë, siç dinë të bëjnë aktorët e mëdhenj në skenën e këtu në Maqedoni. Mbi të gjitha do të na flas në lidhje me një çmim të fituar edhe atë këtë ditë apo jo. Teatrori kemi patur ta thrasim disa herë, por ja edhe një sebeb tjetër. Po pse na e ka refuzuar ftesën? Jo, ka qenë vera, pak nxënë kemi qenë të gjithë. Mirë po mbrëm në festivalin teatrove shqiptare në Dibër, fitoi çmimin si aktori më i mirë jo protagonist. Edhe prandaj kemi pra një sebeb shumë të madh për ta thirrur. Mirëmbrëma dhe mirë se na erdhën në 21 gradë. Mirëmbrëma, është kënaqësi gjithmonë të jem në televizionin 21 dhe normalisht me ju si udhëhecë. Mrekullueshme. Faleminderit shumë për gëzime për çmimin. Faleminderit shumë. Si u ndjeve, na trego pak për këtë pjesëmarrje në këtë festival. Po, t'ja filloj me këtë me që është një gjë e bukur dhe... Po, po, normal. Po, shikoni, kur një pun kurorzohet, një pun profesionale kurorzohet me një çmim i cili realisht është një satisfakcion për çdo profesionist i cili e punon punën e vete me përkushtim. Normalisht edhe ky çmim i për aktorin më të mirë jo protagonist është një çmim i radhës për mua dhe është ajo shtytja e cila do normalisht do më bëj që të punoj edhe më shumë që mos të rreshtemi që të marrim çmime. Mi regjia edhe nëse i kemi pamje, i kemi ndesha, i kemi në ekran mbrëm nga festivali. Sa bukur. Mund të na informoni edhe për kolegët e tjerë të cilët janë shpërblyer me çmimet e tjera? Po, si jo. Do më thonë, çmimin e aktorit jo protagonist e mora unë, çmimin e aktorit protagonist, apo për rol kryesor, e ka marrë një kolegë nga Gjiro Kastra. Një aktor në moshë me një përvoj 30 vjeçare në skenën e Gjiro Kastrës. Pastaj çmimin e aktores më të mirë e mori Teuta Jegeni nëse zgaboj, ndërkaq çmimin për aktore jo protagoniste e mori Vjollca Bekteshi, ose Anasjetas, është më shumë kapë, Anasjetas, më shumë kapë për fjale. Po, e pra, çmimin shfaqja më e mirë, e mori shfaqja Grad, nga Teatri Shkupit, me regjitë të Qendrim Rianit, dhe normalisht edhe regjia më e mirë ishte e profesorit Qendrim Rianit. Kepi edhe këto fotografi. Dhe më falni edhe një çmim special për Teuta Jegeni. Ishte special i këti edicioni. Ajo edhe qëndrimi pas ka ndalë me mësë shumë të qmime. Po. Qmimi të irdi për shfaqe në Valpone, apo Valpone, të regjistori Suleiman Rushiti, në pak shfaqja për e të pare shfaqur me 10 mars, apo? Po, ju i pas këni matë fresta informacionet. Po, edhi, keni pritur në fakt të qmim? Ajo pyetje e zakonishme? Shiko, kur garon njeri ju, kur shkon festival, normalisht shkon për garë. Dhe unë besoj që kam pu me rolin e Moskës të shfaqja Valpone, kam punuar shumë për ta realizuar, nuk ishte një rol i lehtë për ta ka përdy. Kemi punuar bashkë me regjizorin Suleiman Rushiti shumë për ta realizuar shfaqjen, po edhe në bashkëpunim atë e kemi realizuar edhe rolin tim. Dhe normalisht ku shkova në Dibër, shkova si konkurent, po teatri ka dhe shfaqje tjera, dhe du është e pritur edhe performancët e aktorëve të tjerë për të parë se ku jemi. Dhe mund të them që këtë vit Festivali Teatrove Shqiptare në Dibër kishte aktorët mrekullueshëm të cilë kanë performuar në këtë skenë, po ja që juria profesionale me dy doktora, të profesor doktora Nebi Islami, Josif Papagjoni dhe një aktor Pajazit Murtishi, vendosën që këtë çmim për rolin një protagonist të më ndajnë mua. Po, po ju mbi gjitha jeni kolegë dhe e di se si aktor nuk është që ka hatër mbetja, po kishtë të mbrëm. Ja, ja,
jo, nuk 4, në betje, normalisht që... Nga pak e kam edhe qmime. Po, atë gjelozia të cilat do shta bahen në vetë. Po, jo që do shprej dikush diqka publikisht, apo jo, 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 nuk patisht. E di që bashkëpunoni shumë edhe me teatrot tjera dhe jeni të hapër për bashkëpunime, po duat të ndalim tek roli ytë, për të cilin edhe je shpërblyer, pasi që the nuk ishte i letë. Keni punuar shumë edhe me regjisorin, veçanërisht për këtë rol. Çfarë bënte jo të letë? A duhej të dilje shumë nga natyra jote, apo kishte... Në fakt, mund të një të qeras me një nga një koktel, dhe risa ju bisedoni, lirisht mund të flisni. Vetëm, nëse është pa alkohol. Pa alkohol, janë. Pa alkohol, ju lutëm. Besoj. Mund të vazhdoj? Që tjetë spontane kështu, se më pëlqen kështu. Se ne përvojmë muha peshe, përkime, përknaqeme. Se përvoj pak shikoj dhe sa e zonja jam. A, e bravo. Porra. Moska është një rol i radhës i imi, i cili është afër rolit kryesor. Realisht në dramaturgji, që më thonë është një regull që rol kryesor është aji për të cilin flitet në shfaqe. Dhe në këtë shfaqe rol kryesor ishte Volpone, për shkak se titullin e ka Volpone. Dhe Moska është një... A është sikur se mbështetës i rolit kryesor? Është mbështetës i roli kryesor, por realisht Moska është ai i cili i lidh skenat dhe i bën të gjitha ato dallaveret mes personazheve. Dhe Volpone është ai i cili i mirëpret këto zhvillime brenda fabulës dhe dramaturgjisë. Kështu që Moska ka qenë shumë kërkues si rol, për shkak se bashkë me regjizorin kam ndërtuar një rol i cili ka fluiditet fizik dhe i ngjan një, me përqindje shumë të vogël, një dense rolit, që, dhe më dhënë, ishte një rol i cili nuk ishte qetësi, gjithmonë ishte në levizje, gjithmonë ishte në shërbim të batutave të cilët do të bindnin personazhet tjerë për të hyrë në lojën e Volpones dhe të Moskës. Dhe mund të paramendoni që një orë e gjysëm sa zgjatë shfaqja, unë kam qenë gati në të gjitha skenet. Në përna ke qenë dinamik. Dhe me një dinamizëm shumë të fort, me qëllim që shfaqja të ketë një temporitëm sakt, të ketë një temporitëm pak më të shpejt se sa shfaqjet e tjera të cilet ndoshta kërkojnë pak edhe ndo një pauzë, qetësi, ndo një qetësi shpirtërore për të shprehur, po kjo jo. Ose ndoshta disa minuta ku thjesht mund të qetësohesh, të ulesh pak dhe përsëri dalësh në skenë, kjo nuk është se e ka pasur atë. Kam patur dy skena në të cilën sisha, ku kam patur mundësi pak të marrë frymë, sepse fizikisht ishte shumë kërkuese si rol. Kishte hypje, zbritje, prejnë krevati, poshtë, pa nalë, pa... Ishte i lotë shumë, po përsëri fitove. Po, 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 në fund Moska fiton. Në fund Moska fiton. Tani, du t'i provojmë edhe koktejlet e mrekulueshme nga Square 21. Ta është mrekulueshme, t'i provojmë njerëse. Unë e provova. Unë nuk prita e provova e para. Kjo është, prerë të parë nga kanë bërë kështu, pak më ndryshe. O, shumë friskuso. Pak më ndryshe. Dredza. Pëlqenjë këto kështu koktejlet e ëmbla, apo? Po, po, po. Ndesha të pyës nëse një rol si që përmende të Moskës është me i vështirë, se sa një rol psikologjik? Apo janë aty, diku? Shiko, roli i Moskës është fizikisht shumë kërkues dhe kërkon një artikulim dhe plasim mendimin shumë cakt, përshkak se gjëra zhvillohen shumë shpejt dhe përveç që duhet të japesh atë tempun e duhur, duhet edhe plasimi i mendimit dhe mesazhi i personazhit të shkoj deri tek publiku. Dhe kjo balans nuk është i lehtë për të arritur. Duhet një artikulim sakt, një plasim mendimit sakt, dhe gjitha jo tjetë në një temporitëm shumë shpejt. Ndërka shte rolet të cilët janë dramatika, apo psikologjike, si shtatë ju, ka një vështirësi tjetër, e cilë është evokimi emocional. Duhet, çdo aktor normalisht nuk vjen emocioni në përmjet fabulës së personajit, po emocioni vjen nga përvoja jetësore. Dhe kjo në shkollë të këne në fakultetin e arteve, mëso që evokim emocional. Për shembull, nëse unë do duhet me një rol që të vi deri të një emocion i thellë, i cili do më shkakton të trishtim,
ndoshta deri në lot, unë du të evokoj ndo një pjesë të jetës time private, e cila do të masilte këta si rezultat. Dhe shpesh kujtojmë ku ta di une, do një tafër mi cili nuk jeton më me ne, apo ndo një ngjarje nga jeta, dhe kjo proces nuk është i lehtë. Do më të nuk është që aktori kur del në skenë tërhiqet plotësisht nga lëkura e ti jetës reale, po ka diçka që gjatë gjithë kohës të lidhë me vetën tënde? Gjithmonë duhet krijuar balansi mes asaj që je dhe asaj që duhet ta luash, dhe të gjesh pika të përbashkëta mes personazhit dhe teje. Dhe ata të cilët nuk i ketë përbashkëta, ti bësh mrenda vetes dhe normalisht ti jesh dikush tjetër i cili, po kjo është ngacia sepse gjithmonë kemi mundësi që të jemi dikush tjetër. Kemi pak hapësirë, unë dua të di gjithçka nga pak. Sonte ishe edhe në festivalin e Tetova, po? Nuk e di kryu, të teatrove, Gjushipe. Kemi aktrim, hajde dhe të të mësosh. Sonte ishe edhe në erdhe, dhe me thënë, nga festivalin teatrit në Tetova, po? Po. Edhe atje, si është? Si po, unë nuk pata përshka këtë teatrit shqiptar, festivalit të teatrove shqiptare, nuk pata mundësi të jemë natën e parë në hapjen solemne, përshka si isha në Dibër, po sonte e pash një shfaqje shumë të bukur, Zoti i Masakrës, i cili është prodhim apo produksioni teatrit kombëtar të Prishtinës, dhe them drejtën u knaqa, ishte një shfaqje kamertale, e cila ndodhej në skenë, me një publik të kufizuar 100 persona, dhe aktorët e përcollën mesazhin, na përcollën emocionin e duhur dhe shumë mirë. Festivali i teatrit të Tetovës, për fat keq vitin e kaluar nuk u mbajt, për shkak të vështirësime financiare, po duhet, përveç repertorit i cili teatri i Tetovës si institucion duhet ta krijoj, edhe një festival nuk është keq që të mbahet, që të shohim edhe produksionet, në Tetovë të shohim produksionet të tjera të ndryshme të cilët besoj që do ta kënaqin publikun e Tetovës. E mirë me që jemi kaq afër këtyre festivaleve, mbrëmjandare dhe çmime, dhe ju si aktore di që gjithmonë ndiqni shfaqet e ndryshme në për qytetet e ndryshme, jo vetëm aty ku jetoni dhe veproni. Më trego personalisht juve cila ju ka pëlqyer më shumë gjatë këti vite si shfaqe. S'po flas vetëm brenda vetë ku punoni. Pse i bëni kështu pyetje aktorëve? Sigurisht e shfaqet e veta. Jo, po flas përveç të vetave. Neve nuk mund na pëlqejnë shfaqet tona, se nuk i kemi bërë na pëlqejnë neve, po publikut apo aktorëve të cilët vinë na shohin. Po flas tani në rolin e publikut. Po, po. Ky vit ka qenë i mirë në kuptimin e teatral. Tash, mosëm kap një përfjale. Nuk se do më japëshin nga ato përgjigje diplomatike, ku nuk do të thuash. Po, unë jam marë pak edhe me politikë, shto që nuk përjashtohet mundësia. Nuk se ka qenë edhe drejtori teatrit edhe... Drejtori artistik i teatrit. Teatrit, në fakt. Shikoni, kam parë një shfaqje shumë bukur të regjizorit Sulejman Rushiti, i cili kemi punuar këtë në Korçë, i cili gjithashtu të regoj një sukses edhe me atë shfaqje, vetë vrasësi, me rol kryesor Neritan Liqa, një kolegu imi, një aktor i mrekullueshëm, Zamira Kita dhe Eli Zaharia, dhe aktor të tjerë të cilëve për fatë keq nuk kujtohen emrat, po të gjithë ishin në suazat shfaqes dhe përcollën një mesazh shumë bukur me atë shfaqje, ishte një shfaqje e bukur. Pash... Njëra ndër ato që të kalim për shtypja. Po, që ishte një komedi e cila kishte karaktere shumë interesante të ndërtuara, të cilat nuk i kisha parë në një shfaqje tjetër në këto vitet e fundit. Pastaj shfaqja që më pëlqeu gjithashtu ishte e fundit e teatrit Kumanovës, po jo e teatrit, një produksioni privat të Kumanovës, ku kolegët e mi kishin përzjedhur një tekst shumë të mirë, shumë pëlqeu teksti, po edhe interpretimi i tyre dhe sjellja e dramaturgjisë tek publiku ishte e bukur dhe për të pëlqyer. Pastaj Grat, normalisht, është një shfaqje e realizuar për mrekulli, kështu si produksion i tërësishëm. Tani, se fillove të përmendësh gjitha, nuk do të pyesim më kështu për dallimin. Kështu nuk mund, realisht nuk mund daj, nuk pat në një shfaqje e cila do të krijonte atë, wow, çfarë kam parë këtë vit.
produksioni teatrit shqiptar le për të dëshiruar. Jo flas shqiptar kështu ndrevat në përgjithësi, le për të dëshiruar. Ne nuk e kemi parë të gjitha shfaqjet, ndoshta ajo më e mira nëse kemi parë, atë më të mirë. Kupton? Po në përgjithësi besoj që kemi vend shumë për të sjell. Unë mendoj që teatri shqiptar përgjithësi është në kërkim të identitetit. Po mirë, po ajo varet edhe nga rrethanat, të cilat ekzistojnë në vendin tonë, të cilat nuk do futemi shumë thellë. Po rrethanat përgjithësi për gjithë shqiptarët. Rrethanat, shikoj, rrethanat nuk janë edhe as kçija sa ne që ankohemi, kupton? Sepse për një projekt ndahen mjetet me të cilët regjizori dhe institucioni teatër duhet menaxhoj në mënyrë më të mirë të mundshme. Dhe pse mundet ndonjë shfaqje të dalë shumë e mirë me të njëjtat mjete edhe një shfaqje dalë shumë me zbeht. Domethënë me të njëjtat mjete. Ta zëm 30.000 euro, dy shfaqje edhe i vën kantar, kjo është shumë e mirë e kjo është e zbeht. Domethënë nuk është te financat, është e ideja, është e përzgjedhja e tekstit, e përzgjedhja aktorëve, sepse shpesh regjizorët përzgjedhin tekst mirë, skenograf mirë, kostumograf mirë, po nuk përzgjedhin kasën e aktorëve të cilët do ta sillnin shfaqjen në mënyrë ata që japin frymë. Po, adekuat. Trego pak për punën aktuale të cilën e bën teatër. A keni gjatë gjithë kohës prova, gjatë kësaj periudhe kohore si... Keni pushuar verës tani. Vera ka qenë pushim. Dhe lakës. Jeni knaqë. A keni filluar me punë tani, besoj, po përgatitin po, për një shfaqje të re? Po, kemi fillu, është duke përgatitur qëndrim Riani. Është duke për... Qëndrimi, që më tëmë duke e përmend, dhe nuk po në atjen studio dhe e kritikoj. Mosëm ke shkuptojnë, thojza, Paskali të mirë Grer Pluhur, tash qendrimi është një regjizor i mrekullueshëm, i Joni që kemi fat ta kemi, dhe është pedagog shumë i mrekullueshëm i Fakultetit e Arteve në Universitetin e Tetovës, një kolegë imi, sepse bash edhe unë jam asistent Fakultetit e Arteve i Lëndës Aktrimit. Është duke punuar një tekst shumë të mirë, i cili është vënë në skenë Maqedoni, e ka vënë Teatri Kumanovës nëse s'ka boj, jashtë bie borë me aktorët mrekullueshëm Trimosh Ramadani, Blerim Ismani edhe Petrit Neziri. Ata janë aktor shumë mirë, po regjizori është shumë i mirë, po projekti ta shohim se si do të delë, se nuk mund të as ta lefdrojmë para kohë, po as edhe ta paragjikojmë. Të hënën mora një mesazh nga institucioni që do filloj audicioni për shfaqjen e radhës të cilin do të punoj Bashkim Ramadani, teksti është Fani Imani, një komedi, dhe të shohim edhe që farë do të përzjedh, dhe kështu që... Në përnë ke para prakisht ide. Po, e di se qëfar do punon në institucionin tim, po ajo që unë do të kisha dashur dhe ajo që do të apeluje të menajmenti institucionit është që pas festivalit të kryojmë një repertuar ku këtë gjithë shfaqet të cilët janë realizuar këtë vit, që të qarkullojnë gjdo javë të ketë nga një shfaqe deri në fund të vitit, me qëllim që aktorët të mbajnë kondicionin artistik, se se është shumë i rëndësishëm për ne, të mbajnë kondicionin artistik. Për sezonin 2018-2019, jemi pak më mirë me kondicionin artistik. Sa ka qenë produktiv teatri Tetovës këtë vit? Këtë vit shumë. Shumë? Këtë vit shumë, krahasim me vitet, një dy vitet para. Kjo vit ishtë një vit i bukur për ne aktorët, me shfaqe interesante, po edhe me kushtet mira për punë. Shpresojmë që kur të hyjë dimri, sepse ne teatrot kemi problem gjithmonë dimri. Menzemi. Edhe ne publiku kur vinë kemi probleme. Po unë propozova njerë që teatrit investoj pak të blenja 600 batanie dhe publiku të mund të ngrohtë. Kjo ndodhë në për kafenet e Evropës edhe restorante, pëse mos do dhe në teatrë, me që s'mund t'ingrojmë. Kreative. Jo, me vërtetë, mua nuk përvas t'ka shkuar. Pas taj nëse janë 600 me siguri edhe e firma që i prodhon dhe liroj pak edhe qmimi si. Po, me shumit. Fundja marri me shumit, se po. Po, e vërtetë. Gjithmonë është rezikshmëria që ti lënë aty batanijet, mos i marri me vete, se nuk mu t'i blemë qdo e. Po, nuk i di. Kur dale, dikush lënë e batanijet, kështu këte unë brapa. Ju lutemi, lëni batanijet aty ku i morë. E vërtetë. Qëfar lidhje me feedbackun e publikut, të të varë? Da. Janë aktiv, vinë, gjatë këti viti, a janë darë të knaqër nga puna juaj? Shikoni, kjo është ndodhe edhe futbol, edhe basketbol, edhe në aktrim, asë njerë publika nuk i ka fajtë. Gjithmoni kanë ato që luajnë, ashtu. E pra,
Po, me gjitha të, edhe ne si kemi fajt përshkak se publiku i Tetovës gjithmonë, vazhdimisht, për vitin 2007, në kam bështetur, duke ardhë vazhdimisht në shfaqje tonë. Normalisht, ka patur edhe ko kur ata nuk kanë ardhur përshkak të do një kvalitetet dhe një shfaqje cilë ka qenë në nivel. Dhe publiku të tovarë që aqë i edukuar tani kërkon shumë. Teatralisht, sa që e vrenë që kjo nuk ja vlenë edhe zvjenë ma, që shumë normale. Edhe kjo më pëlqenë mua, do më thanë, kam filluar publiku që të përzgjedhë. Se fundja, publiku është kritiku më i mirë. Ne për ato luaj. Kritikët janë për ne, për të përmisuar ne veten me anë të atyre gjërave të cilat ato i vrejnë, të cilat ne nuk mund t'i vrejnë, përshkak se jemi subjektiv. Dhe aktorët kështu si profesion janë egoist, pak, kuptan, nuk se ne pranojnë do njëherë se diçka s'ka funksionuar. Kam thënë se janë egoist aktorët. Sot në talë. Po nuk janë nivele aq larta. Nuk janë personalisht për juve, po... Shiko edhe, ne kemi mësuar tani personalitetet e ndryshme, sepse dim se si është t'kesh pun me një këngëtar, me një aktor, apo me ndë një... Po mire, edhe ju du t'i një si qertë që edhe në profesionin t'u e egziston egoizmi. Besoj. Egoizmi, ne këtë duke e bëjmë për vete. Po, ju e mbani për vete, ne jemi pak ma qiltër dhe e themi edhe. Ne e bëjmë që t'asilim të vërtetë në dërit e këpubliku. Ashtu. Mirë, unë, ne kemi disa pyetje që të shpeshta që ja bëjmë, dhe me thënë, aktorve për rolin që ta kanë dhënë dhe nuk të ka pëlqyër, as pak, si dhe është rolin që, dhe me thënë, ka penalizu. Nuk e ke gjithë vetën as pak, ose nuk e dashur as pak të luash. Por që e ke bëtë? Që kështë pa tjetër të avush. Po, ka patur roli që dy apo tre, të cilët realisht edhe s'kan dashur të interpretoj. Realisht i kam luajtur ashtu. Jo, nuk i kam luajtur ashtu. Do më thënë, kam shkuat e institucioni dhe kam thënë, falni po unë këtë projekt nuk duhet marrë pjesë, për shkak se nuk pëlqen shembull regjizori, apo realisht, më shpesh është regjizori, po edhe tekstin dhe një dramaturgjik, i cili e kam ledzu, sëm kam thënë që s'ka kjo, s'ka brumë për të bo shfaqe, edhe nuk kam dashur të pranoj, po ne që jemi të lidhur me vendim pune në teatr, nuk kemi atë komoditet për të refuzuar role, për shkak se për fatë kesh ne dënohëna me rok, ju e dini se sa aktorët paguhen, edhe nëse dënojnë me rok, pas taj mbetet familja pa buk, jo bukvalisht, po, dhe më thonë, rëndon gjepin tonë, shto që ne... Do njëherë bëjmë edhe kompromise në karjerën tonë, i cili kompromis në kushton shumë shpirtnisht. E cili është ai rol? Po tash, roli, një ndër role, shumë kam luajtur një farë hajduti me një shfaqje shtëpia në kufi, nëse nuk ka bëj, për cilën nuk desha ta luaj, po me trystin e institucionit e luajta, po, dhe është maksimumit. Atë sa ishte rolë, kupton. Për shka publikut. Sepse publikut nuk i interesojnë problemet tonë. A e pëlqen, apo jo, rolin ti duhet a luash në mënyrën më të mirë të mundshme. Është ndryshe, sigurisht, kur të fletë në zemër, sepse me gjithë dëshirën e jep maksimumin, po, gjithë se si. Unë duhet të di qëfar në lidhje me një rol të cilin e ke parë në ndë një shfaqje, ose të cilin e ke ledzuar, pa marë parasysh, që dëshiron shumë të aluash, por ende nuk e ke bërë, sepse ndoshta nuk është bërë shfaqja, po arsyet ndryshme. Po ju e dini se shumë aktorë ju kanë thënë që ëndra e çdo aktori është aluaj Hamletin. Po, edhe ëndra i te. Po, Hamleti është jashtëzakonisht e vështirë. Po pse punën? Për t'i bërë rolet e vështira? Po. Se të lehtat nuk janë sfida. Edhe zgjatë shumë apo jo? Po zgjatë, varet për konceptit regjisorial. Sepse konceptet regjisoriale tani më edhe e shkurtojnë, apo jo atë? Shiko, nuk besoj që ka Hamletet, ka dramatizime të Hamletet. Dhe më thonë, verzione, po nuk është, ajo nuk është Hamleti ma. Kuptonë? Teatrët serioze nuk shkurtojnë Hamletin, përshkak se nuk shkurtojnë një kryeve për letrare. Dhe kështu që shpesh teatrët i bënë me pauza, shumë luhet 25 minuta, ka një pauzë 5 minuta për një cigare, dhe hynë, po, ajo është kultur tjetër, ajo është, dhe më thëmë, për vendet të cilët kanë bi 100 vjetë teatrë, 150 vjetë, 200 vjetë teatrë, dhe ka shku brez pas brezi për të parë teatrë, dhe ata kanë kulturë edhe të pauzës.
Dhe ne besoj që ajo do vije, sepse Teatri Tetovës është prej 2007, ne kemi shumë punë për të bërë. Është një gjë të cilën edhe unë personalisht e kam vrejtur në shtetet të jashtme, në të gjitha shfaqet, pa marë parasysh a jam për fëmi, për flasë që zgjasin më tepër, gjithmonë ekziston një pauzë 15 minutëshe dhe publiku është i edukuar që të kthehet mrenda 15 minutave për të filluar akti tjetër. Ndërsa të ne kjo gjë asniherë nuk besoj që është. Shiko, gjithë shka vjen me kohën. Kuptam? Pa, me ndoni që... Pra da i përmenda kohrat e ekzistimit të teatrit. Kuptam, është një diskrepancë shumë e madhe të kesh teatr 200 vjet edhe të kesh teatrën 11 vjet. Është shumë diskrepancë e madhe dhe do tradit, do kultur dhe kultura ndërtohet, nuk vjen vetvetiu. Ka pun, po ne shpresojmë që tash kemi fillu dhe pas 100 vjetve mos besim këtë pikë që jemi sot. Ajo është e rëndësishme. Mirë, Elmir, unë duha të pyes diçka më kujtua tani edhe ja u bëj këtë pyetje shumë aktorëve dhe kështu personalisht jo vetëm në emision, kur je paraqitur para profesorëve për të aplikuar për në fakultet, me çfarë pjese je paraqitur? Unë jam paraqitur me një monolog të tekstit I Sëmurit për mend. Aha. Po, është monologi fillestar i cili ka do për llogaritje të parash, po. Me atë jam paraqitur, por realisht unë kur kam vim provim sepse unë jam nga ata të cilën nuk e kanë pas ndërmjen bëhen aktor. Dhe... Po spontanisht? Ke dashur të shkosh në fakultet të gazetaris, apo jo? Shumë mirë, i ka për cilë emisionet. Ti e dëshiron tani për momentin këtë karikë. Hajde ti ndrojmë e nga që... Jo, ndra ime ishte gazetaria investigative, po... Mirë që nuk e shkuar. Jo, kështu si ne në pjesën e kulturës. Unë shpesh thëmë që në ka dash zoti, kupton, që nuk e kam vazhduar gazetarinë. Në ka dash zoti, sepse në ndërkohë dheri sa po studioja, shumë u dëshurova në aktrinë. Dhe nga nga tjetër kam punuar edhe gazetarë. 5 apo 6 vite, kam punuar të Flaka e Vlazërimit. Në vitin 2002, një vjetë e gjysë, pastaj kam punuar të një gazetë rajonale Monitor. Po aktorit pëlqen më shumë sësa gazetarja? Po. Se, jo, shiko, unë besoj që më falni, ndoshta pak, ndoshta do të... Profesioni gazetarit respektohet në minimum në treva tona. Dhe unë ndjesha vetën keq kur dilësha në teren për të marrë intervista dhe ku realisht ata njerës të cilët duesht e ti intervistojnë nuk e kishin nivelin e komunikimit të duhur për të përbalur me mua, nga nga tjetër e vendosin vetën në piedestal. Ajo më pengon të shumë të mërësisht edhe tash falenderit o zotë që... Të intervistuarit politikan e ke fjallën? Politikane, drejtore, ma të këqë ishin këto drejtore të cilët jam vendosër aty për koti e nga anë tjetër filozofëshin. Po, e vërtet, asë një punë nuk është e letë, sidomos kër e bënë me shumë dashuri, ajo pak i letëson gjërat. Pas kemi ardhur në fund, usat ishta një pyetje, po, next time. Nëse e bënë shpejtë. Dhe e bënë shkurt përgjigjëm. Shkurt përgjigjëm, po, ndoha të pyes nëse e ke përdorur aktrimi në jetën tënde private ndo një herë, kështë të manipulosh të aktrosh. Pa pares lujë. Pa pares luna. Mirë në një përfitim tjetër. Jo, pa pares luna. Nuk ka aktrim privat. Po pse, po krejt po lujnë pa pare? Jo, pa pares luna. Pa që në aktor po lujnë. Jo, ata marrin miliona nëse kje për ato që mendoj edhe unë. Por nuk e di, ata shumë. Shiko, konkurenca me madhe i jona janë politikan, kështë që për ata e kisha fjallë. Për tjem të ka fjallë. Si do qoftë, po e lëmë këtë tem, duham të të falimdrojmë shumë që ishe i pranishëm këtu në studion. Gjithmonë të mersi. Edhe që erdhe për një gjë kaq të mirë, për një çmim të cilin e ke fituar, të urojmë edhe shumë çmime. Të përuroj edhe unë për çmimin, edhe u papshim edhe për sukses e tjera, edhe sukses edhe më të tjeshme. E pa që emisionin, sa do një vetë që ta punoni, edhe emisionit tjera të cilët dhe që bjenë në mend, ishala i realizoni në mënyrë matë bukur. Faleminderit shumë. Kënaqësi. Dhe për të gjithë miqtë tanë të cilët janë duke na ndjekur, siç e pat, siç po e shihni, erdhëm edhe deri te fundi i emisionit për këtë javë. Po, natën e mirë nga ne, miru pafshim, qëndroni me programin e televizionit 21. Shihemi të martën në të njëjtin termin.